Zhvillimet e fundit në Zvernec kanë kaluar tashmë në fokusin e prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. SPA ka regjistruar kryesisht një procedim hetimor për këtë çështje pas tensioneve dhe incidenteve të ndodhura gjatë protestës kundër ndërtimeve në zonë. Sipas informacioneve, hetimi po drejtohet nga prokuroria Elida Kaçkini, e cila ka urdhëruar një sër veprimesh hetimore në funksion të zbardhjes së plotë ngjarjes. Burimet pranë hetimit të bëjnë me dije se janë lëshuar të paktën 10 urdhër kontrolle në qytetin e Vlorës dhe Tiranës. Megjithatë, deri në këtë fazë nuk është bërë ditur se cilat janë aspektet konkrete që po verifikohen nga SPAK, si dhe nëse kontrolli lidhet me persona, kompani apo institucione të caktuara. Hetimet vijojnë pas protestës së zhvilluar gjatë fundjavës në zonën e Zvernecit, ku qytetarë, aktivistë dhe ambientalistë kundërshtuan projektin e ndërtimit në territorin e mbrojtur. Tubimi u shoqërua me tensione dhe përplasje, ku punonjës të sigurisë private u përfshin në incidente me protestuesit. Sipas denoncimeve dhe pamjeve të publikuar në media, i gjatë përplasjes janë përdorur mjete force, përfshirë spraj me piper, ndërsa janë raportuar goditje fizike dhe hedhje gurësh në drejtim të protestuesve. Në incident rezultuan të prekur edhe punonjës të policisë së Vlorës që ndodheshin në terren. Pas ngjarjes, autoritetet arrestuan një punonjës të sigurisë private. Ndaj 2 personave të tjerë nisën procedurat hetimore. Paralelisht, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Skënder Hita urdhëroi verifikimin e plotë të veprimeve të strukturave policore dhe të zinxhirit komandues policisë së Vlorës gjatë menaxhimit të protestës. Ndërkohë, si rezultati i hetimeve administrative, kompanisë private të sigurisë Major Security dhe Myrto Security ju është hequr licenca për ushtrimin e aktiviteteve pasi autoritetet konstatuan shkelje të rënda të detyrimeve ligjore gjatë administrimit të situatës. Me nisjen e hetimeve nga SPAK, pritet që në ditët në vijim të ketë më shumë detaje mbi objektin e procedimit dhe përgjegjësitë e mundshme që mund të ndalin nga kjo çështje, e cila ka tërhequr vëmendje të gjerë publike dhe institucionale.